Rikthimi pas asaj super interviste interesante me komandant Ramush Haradinën për të ardhmen e Kosovës dhe qeverisë së re të saj, merremi sërish me hallet e Shqipërisë, pasi siç e thash në fillim programit, ndërkohë që 7 miliard vetë në gjithë botën e kanë mendjen tek koronavirusi, 7 milion shqiptarë në Kosovë dhe në Shqipëri e kanë mendjen tek politika. Këtë e them edhe pak me humor, duke pasur parasysh dhe personin në cilin do të intervistoj tani, që njihet gjithashtu për nota të forta të humorit, Nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Petrit, më mbroma, faleminderit që jemi me mua sot. Mirëmbrëma, Koli. Petrit, unë ju kam ndjekur dhe gjatë reagimeve tuaja dhe gjithë reagimet e drejtuesve të tjerë të opozitës, partisë tuaj dhe të Partisë Demokratike. Sigurisht kjo nuk ka qenë periudhë e lehtë për askën, natyrisht edhe për opozitën, është deri diku e vështirë, pra t'i gjendet shumë pranë qeverisë, do e akuzojnë se flirton me të, t'i gjenden në pozita shumë agresive, akuzohet se po përfiton nga situata. Sa vështirë e keni pasur t'jeni midis një shumicë e njerëzve cilët i kanë pranuar deri diku masat shtrënguese të qeverisë dhe një shumicë po tjetër njerëz cilët janë pa kënaqur nga paketa ekonomike që ajo ka ofruar në këtë periudhë krize? Personalisht kam pas një qasje pa shmangshmërisht të dyfisht, pasi unë njerëz si politikan natyrshëm në një periudhë pandemie kam një qasje tjetër, pasi jam profesionist i kësaj fushë prej më shumë se 3 dekade gjysmë edhe më shumë se kaq. Dhe sigurisht ka pasur histori të bollshme në jetën time personale, profesionale në përballje edhe me pandemi. Ju keni qenë apo në 2003 keni qenë ministër i shëndetësisë apo jo? Kam qenë në 2003 zëvendës ministër i shëndetësisë në kryet grupit që përballoi SARS-in. Kam qenë ministër kur përballua gripi i derrit deri në zhdukjen e tij përfundimtare. Po gjithashtu dhe në drejtim në zhdukjen e poliomielitit që ka qenë një problem shumë i madh i shtetit publik, dhe mjaft sfida të tjera që kanë pasur me frullën e rubeolin, të cilët janë probleme shumë të mëdha. Natyrshme kam parë në mënyrë të tillë. Kam pasur sigurisht një qasje konstante që nuk më ka interesuar fare, me thënë drejtën, kush kënaqet apo kush i dërohet, por kam pas një qasje që ka qenë thellësisht profesionale, objektivisht profesionale, sepse kam menduar që në këtë mënyrë i bëhet e mirë shqiptarëve. Nuk kam pasur shqetësimin që a i bëhet mirë apo si bëhet mirë qeverisë. Qeveria ishte instrumenti ekzekutiv për mendimin tim që duhet zbatonte atë që ishte më e mira që eksperienca të mëson, po dhe shkenca të mëson. Kështu që unë e kam parë si të tillë dhe nuk kam pasur në një vështirësi. Vështirësia lind sigurisht kur propozon gjëra proporcionale, merr përgjigje politike, asimetrike, pa sens. Sigurisht këtu më tepër provon hidhërim jo për veten, asnjëherë për veten, absolutisht, por provon hidhërim që shqiptarët mund të administroheshin më ndryshe në disa drejtime, mund të fitojë kohë më të çmuar, mund të kishim një prognozë shumë më të qartë të duart tona, që nuk e kemi, dhe nuk kam kuptuar arsyeën se pse një propozime thellësisht profesionale dhe të qarta, aq tepër që natyrshëm nuk ka vend për politikë kur bëhet fjalë për pandemi, në rastin konkret, nuk refuzohen. Këtë nuk e kam kuptuar dot kurrë nga qeveria, dhe sigurisht kjo ka qenë edhe tjetra gjë që ka qenë shqetësim tjetër është që raporti mendim teknik dhe vendimarrje qeveritare ka pas një përthyrje të fortë. Ju e dini shumë mirë që është folur për ekspert, grupe ekspertësh, komitete ekspertësh, po të cilët kanë qenë gjithmonë të pa identifikuar, zëri vetëm për fat keq se the për polemik. Ju e dini si trem me polemikës, por nuk e them për polemik. Ka qenë një zëri vetëm ka qenë kryeministri. Në mënyrë asimetrike, anormale, si askund gjetë. Tani, në këtë rast, çdo të bëjmë të mos mbajmë qëndrim ndaj kësaj. Dhe shumë interpretime që janë të pamundura të kryen nga kryeministri, bëhen prej tij në mënyrë duke përdorur një zhargon, një lloj vulgariteti, një humor pa vend e tjera. Nuk mban pandemia i dashur Koli këtë gjë. E vërtetë, megjithatë është një moment që kur në rast se ne nga lartësia e 38 vjetëve dhe 10 sfidave që janë fituar pa qenë fare ky kryeministër, plot kryeministra të tjerë, të cilët që të jem objektiv, majt apo djathtë kanë qenë më zë ulët në momente pandemish. Unë kam pas eksperjenca drejt për drejta me Fatos Nanon, me Sali Berishën, me Ilir Metën, me Pandeli Majkon, pra nuk bëjt dot dallim që të them që njëri ka qenë më korrekt, tjetri më pak, ka qenë në vendin dhe në masën e dur. Mund të mësonte së paku në këtë pikë, megjithëse ky është një kryeministër më i zoti nga të gjitha kohërave,
Kjo nuk diskutohet e më i dituri, më i mençuri. Dakor, i ka gjitha. Ja, ai ka një veçanti nga gjitha kryeministët e tjerë që le të themi raportet e marrëdhënieve publikut i mban në një mënyrë tjetër. Dhe këtu jam dakord me ju që ndoshta në këto kohë do kishte pasur nevojë që ai të fliste më pak dhe ekspertët të flisin më shumë. Jam dakord. Po të them një gjë shumë interesante. Po marr vetëm raportin me mendimin profesional vetëm për ta ilustruar. Vetë ligjet janë kaq të kujdesshme, rregullore sanitare me një rënë që është miratuar përpara se dinë kjo qeveri, e tjera. Çfarë përcaktojnë në ligjin e smundjeve gjithse? Thotë ngrihen grupe ekspertësh edhe kanë vënë parimet në ligj. Ne 24.7 çfarë thotë? Udhëhiqen thotë në radhë parë nga ekselenca, nga pa anësia, nga pavarësia, në mënyrë krejtësisht të prerë këto, i vendosin të tëra këto, dhe e fundit nga transparenca. Tani që ndodhë? Bre i fjalë ka siguruar ligji, ndërkombëtarisht, sepse është zhvillim i rregullore sanitare ndërkombëtare, që Komiteti Ekspertëve do të jenë kaq të krijohet hapësirë që ta thonë pa u druajtur cila është problematika, vetëm e vetëm që mos influencohen nga asnjë instrument tjetër. Tani kur ti as e ngre, as e vën funksionim dhe nuk i krijon këto hapësira, ju e kuptoni që praktikisht çfarë do ndodhi? Do ndodhi që vendimarrjet do jenë të cunguara. Tani nuk janë marrosur të personalitet. Nëse më lejoni që bëj një ndërhyrje. Sigurisht fillimisht pati një temi egzagerim, por që mua më duk paniki natyrshëm i kryeministit për një situatë cilën qarta si ai nuk e priste të ishte kështu. Unë e kam pyetur për herë të parë kur kam qenë në Moskë me të gjatë vizitës për punën e pandemisë, pra akoma nuk ishte shpallur tamam pandemi, por që ishte OBSH-ja ishte shumë pranë shpalljes saj dhe u duk që ai ishte shumë më i qetë se sa ne të tjerët ishim lidhur me rrezikun e përhapjes së pandemisë. Pastaj në pak ditë pam që gjendja përshkallzoi dhe reagimi i kryeministrit, shpeshherë ai fliste më shumë se sa duhej, më shpesh se sa duhej, por pas vredhjeve që i bët, unë kam përshtypjen që ai gjithnjë më shumë filloi të paktën t'i referojë në daljet e tij grupi teknik i cili ka funksionuar. Pjesëtar të këtij komiteti teknik, ne gazetarët të paktën që bëjmë emisionin televizive pothuajse çdo ditë, ne i kemi patur çdo ditë dhe i kemi çdo ditë në emisionet tona. Ju mendoni që gjitha specialistë, Tritan Kalo, Plum Pipero, Silva Bino, mos përmendur me atë, po përmend to që janë si më të vjetrit, ju thoni që gjitha janë në influencën e një kryeministri, këta nuk flasin mendjen e tyre kur dalin dhe flasin? Unë nuk thash asgjë nga këto, edhe para shtesës tënde do përpiqem t'i bëj një parashtesë simetrike, shumë të shkurtër, sekonda do të marr, nuk marr. Jo, s'ka problem. Spari alarmi maksimalisht, unë e kam dhënë personalisht, qoftë në prononcime, në mundësitë e mia në ato që është komunikimi në Facebook, por e kam dhënë zyrtarisht nga portore LSI-s, pasur fare pandemi. E kam thënë duhet merrem të njëra masa shtrënguese të menjëhershme, që tani, që në mes të shkurtit, sikur se e vepruan për SARS. Tani, Koli me shumë dashamirësi, pavarësisht mirësisë me cilën e shikon dhe pozitivitetin që është shumë normal, ju bëni detyrën e qytetarit mirë në këtë rast, jo thjesht gazetarit, dhe unë i përgëzoj për këtë, por kur Petrit Vasili, po marrim me emër të përveçëm, me 38 vjet kurris dhe me një histori të pafund të përballës me këtë, të jep një alarm tillë, a ka mundësi Edi Rama ta vlerësojë më mirë? Kjo është një pyetje shumë ballore tani. Dhe kësaj nuk i shmangemi dot. Jo, patjetër. Nuk ishte nevojë që të thoshte Or çiketi ti Petrit, pse u çmendë që ke pas këto rezerva dyshime kaq të forta, por ngri këtë alert. Pa hajde të bisedojmë ne bashkë të dy, edhe jo me këtë, po me ekspertët e tij. Tu dalim te smundja vjetër që ne rrallë herë ulemi dhe flasim gjithë bashkë. Ktu është problemi. Jam dakord me ju me atë që thoni ju. E dyta, erdhi çështja e pandemisë. Publikisht jam shprehur në një media ku ke shërbyer ti kohë më parë në Top Channel. Unë zakonisht punoj, zoti Vasili, nuk shërbej. Po, faleminderit. Nuk e... E kisha për batut, se unë e di që ti e pranon batutën. Jo, se thash kur, në asnjë sens provokativ. Po mirë kuptoj. Do në atë kohë në studio i them për një kjo është një pandemi e mirë fill, do trajtuar se e tillë. Më akuzuan për panik sa njerëz që nuk dua të bëjmë, nuk dua të prishgojmë, dua të rroj etikën e misionit të. Më pas 2-3 ditësh u shpall pandemia. Tani, si mund të akuzohem unë edhe personalisht për përhapje paniku, kur i them shkencërisht janë këto elemente, ku ne sigurisht mund të arrinim konkluzione në bazë të eksperiencës,
edhe të dijeve shkencore që kemi marrë vetëm këtu, tash i modestisë po themi, i kemi shpenzuar dhe mjaft vite jashtë Shqipërisë tani. Unë e kuptoj, po unë se bëj dot, nuk e vot dot tash që për hir të një kompromisi të çfarë do lloji tash do t'i them Edi Ramës që dijet e mia, dijet e tua janë barabartë se dijet kryeministre, por nuk janë të tilla. Ne ky për asosje për që kemi zanat tjetër tani. Unë nuk jam i zot, unë jam i zero në që të bëj piktura, të bëj poçe çfarë bën kryeministri. Po këtë punë e di unë më mirë nga ai. Nuk Zoti Vasili, megjithatë, jo për ta Jo, a shikoni me që ju jeni njohës dhe keni drejtuar temi autoritetet shëndetësore shqiptare si ministër dhe zëvendës ministër, dhe gjithashtu për shkak se keni drejtuar grupe pune në menaxhimin e epidemive të tjera, besoj e dini që në raste të tilla OBSH-ja ka një rol thelbësor. Pse e them këtë? Duke lënë me një anë temi sjelljet ndonjëherë profane të kryeministrave tanë, përfshirjet të kryeministrit aktual në situata të tilla apo të ngjashme. A shikoni që në sjelljet e disa ose të shumë temi drejtuesve të shteteve, dhe këtu nuk po përmend shtete si Shqipëria, po përmend shtete si Franca, shtete si Italia, shtete si Britania e Madhe, shtete si Amerika, të cilat reaguan me vonesë ndaj paralajmërimeve të ekspertëve, në këtë rast juve po ju cilësoj në nivel eksperti, vetëm sepse OBSH-ja themi mbajti një qëndrim të çuditshëm, ambig, të vonuar sa i përket kësaj, pasi të paktën intervistat e mia me kryeministrin ai gjithmonë i referoi OBSH-s. OBSH-ja na ka thënë mos mbyllni kufit, OBSH-ja na ka thënë mos vendosni karantinën, OBSH-ja na ka thënë mos ndërprisni fluturimet. Pra një farë mënyre përtej temi arrogancës politike pushtetit, a mos pati dhe një problem me OBSH-n, pra problem shtesë, nuk pa mohurat problem që toni ju. E pare punës, unë me lejen tënde vetëm pak sekonda të shpenzoja, ju më citua disa persona që më thej që janë, e ti i mendon që janë antarë të grupit e ekspertëve. Ka për njerëz që kanë ardhur në studion tënde dhe kanë folur me kompetencë profesionale, patjetër, dhe unë mbështet që kanë thënë, që nuk kanë qenë fare komiteti i grupit e ekspertëve. Përbërjen e grupit e ekspertëve, dhe se kush është kryetari i grupit të ekspertëve, Klodi ti nuk e ke. Nuk e ke. Se ti më së pari do më kishte thënë mua, në kuptimin jo të polemik fjalës, që kryetari i grupit të ekspertëve, Sokol Balla apo Petrit Vasili, përdor emrin tan që s'keq kuptoj njëri, është filani dhe kishte këtë pozicion. Dhe ky kryetar rri në krah ot kryeministrit kur del, an krah të ministrit se më thet tash. Si zoti Pauçi po. Ta mbyllim po. Ose po doni Silvio Brusaferron që është në Itali, që janë këte, nuk ka rëndësi, pra duhet të them të avrasim këtë çështje. Ky komitet me identitetet e veta që ndihmon të vendimare, po ikosisht me transparencën e vendimeve të merrte, do të ndihmonte situatën. Ti je një nga veteranët e mbetjes shqiptare, ti nuk ke një raport qoftë edhe një të vetëm të grupit të ekspertëve, i cili sugjeronte këto set masash dhe për të cilin merrte Qeveria vendimin konkret. Nuk e ke. Prandaj e mbyllim këtë çështje. Ky është një problem, një sakatlëk. Vim të organizatat botërore shëndetësisë. Organizatat botërore shëndetësisë ka pasur qëndrime që përgjithsisht konsiderojnë qëndrime shumë kujdesshme, sepse është i detyruar që në momentin kur flet fjalët e saj standard botror, dhe kohë përpara, në momentin e duhur të paktën për vendin tonë ne ishim fatlum, përcaktoi përfundimisht një qëndrim të ndarë botërisht me gjithë institucionet më të mira shkencore të globit. Duhet dini që ata që suportojnë organizatat botërore shëndetësisë janë institucionet më autoritare të globit, CDC amerikane, Qendra e Kontrollit të Smundjeve në Europë, John Hopkins, Instituti Superior di Sanità, janë 6-7 gjigantët e botës janë në saj. Edhe përcaktuan strategjinë testim. Ti më the mua, në korrekte, nuk korrigjoj ty, po korrigjoj kryeministri, që ai the dëgjonte OBSH-n. OBSH-ja në momentin kur përcaktoi që strategjia mbretëresh nisur nga Korea e Gjitha ishte testim, tha, nuk kemi pse bëjmë këtë gjëra, e kujton që tha do ndjekim shembullin e Zvicrës, që teston ata që janë mbi 65 vjeç. Ku jam ligjërat drejt, citoj çfarë thotë ai. Tani pyetja është e tillë. E kam për këtë pyetje. Kemi ne kualitete, fuqi shkencore intelektuale të tillë që të kundërvijemi të themin ndryshe nga ajo që OBSH-ja përcaktoi, duke lexuar dhe eksperienca të mëdha, sepse ky konkluzion erdhi mbas një situate ku mbi 140-150 milion njerëz ishin afektuar, ku ishin në horizont dy eksperjenca e Wuhanit dhe eksperjenca e Koreas Jugut, dhe u konkludua, u mesatarizua qëndrimi që për vendet e zhvilluara, vendet që kanë demokraci të madhe, që kanë mënyra jetese të ndryshme, ky që ishte kjo gjë. Në atë moment
Kryeministri në mënyrë të çuditshme, unë nuk besoj që ka pas ekspert nga shqiptarët që ka bërë një relacion të kundët nga ky konkluzioni i OBSH-s, po tjetë të tillë do të jetë një ditë e errët për këtë ekspert që ka shkruar këtë gjë, se ishte një marrëzi, pasi testimi që të jemi shumë thjesht, ishte diagnoza situatës. Dhe pa diagnozë nuk kemi smundje. Pra gjithë shoqëria, gjithë shteti ynë i smur me koronavirus, do të kishte atë analizën që është testimi për të kuptuar se sa i smur ishte. Po pse duhet kjo? Po do duhet për një gjë. Do duhet në rreth parë mbi gjitha për të prognozuar si do hynim, si do dinim nga pandemia e si do silleshim me ekonominë. Po, si do dalim nga pandemia, jam dakord me ju. Po të qëndrojmë pjesës parë. Fakti që temi deri tani të paktën janë zbuluar diku midis 700 e 800 vetëve cilët janë temi infektuar, kanë dalë pozitiv. Por nga ana tjetër, fakti që ne kemi sot që ne flasim pas 2 muajsh, gati 2 muajsh të karantinës, kemi vetëm 35 veta në spital dhe kemi vetëm 7 veta të intubuar. Atëre, flas për fazën e parë, pse duhet të testimin në momentin që ne nuk kishim sinjale që dallga e parë infektimeve ishte kaq e lartë? Po në testimet e ulta ty koli t'i japin një pamje fiktive të realitetit. Tani nëse një realitet nuk e njeh, dhe shifra që ti më referove, që janë shifra korrekte, nuk diskutoj atë numrat që thua ti, janë shifra që Jo, diskutoj, ju i keni diskutuar, unë thjesht i referohem shifrave zyrtare, se ne ato kemi. Je korrekt. Jo më je shumë korrekt në shifrat ti. S'ka asnjë gabim. Unë po them vetëm kaq. Po të ruajmë vetëm ritmin e 10-12% që ka qenë mbi numrin e testeve. Dhe duke marrë që ne në raport vetëm po të kishim që po të marrim ritmin e Maqedonisë, nuk po bëjmë pretendime fare më të mëdha. Dhe do të kishim rreth minimalisht 16.000 apo 17.000 teste. Do të binte që kishim 1.600-1.700 smur. Mendoni që do ishin të njëjtat numrat e shifra. Po, jam dakord te numri, tek pjesa e përqindjes së testeve dhe të atyre që kanë dalë me përqindje 10-12% infektuar, jam dakord me ju. Po ka një shifër, zoti Vasili, e cila nuk mund të manipulohet, sepse ne jemi vend i vogël, nuk fshet dot këtu asgjë. Pra që është numri i smurve dhe numri i fataliteteve. Apo ju i vini në dyshim dhe këto? Po sigurisht i vend në dyshim. I vend dyshim për një arsye shumë thjeshtë. Kush i ekzaminoi? Kush i verifikoi? Vdekjet vumën në rregull, që vdekjet që ndodhin kohë pandemie, duhet i verifikojmë në janë pozitive apo negative? Tani nuk e di këtë, nuk di ta them. Mund di një rast konkret sot që e di për arsye personale dhe shoqërore, që një person në moshë të re, i cili ndroi jetë në spitalin ushtarak, tash ju e dini, ju jeni mjek më mirë dhe ndoshta unë nuk po them në gjë tre këtu, po ndoshta se unë jam profan në këtë fushë. Dhe ideja është që pasi personi ndroi jetë, u çuan në morg dhe nuk ju dha të afërmve të tij pa ju bërë autopsia, ndër të tjera dhe për zbuluar nëse ai kishte qenë pozitiv apo jo. Këtë po e them nga një eksperiencë personale sot, shoqërore, një i afërm i një kolegu tim. Nuk e di nëse kjo është një procedurë normale, siç është normale në gjithë botën, që kush ndron jetë çohet në morg për t'u bërë autopsia, kjo është standard normal në botë, duke ne dyshoj që është një gjë e tillë, po së paku në këtë situatë sot, pra nuk ju dorëzua temi trupi i të ndjerit të afërmëve të tij pa ju bërë autopsia, megjithëse ai kishte vdekur, pra dihesh sepse kishte ndruar jetë për shkak të një sëmundje të rëndë që nuk kishte lidhje me koronavirusin. Por ama u dërgua në morg për t'u bërë autopsia. Pra, shumë e vështirë, nuk e di, kemi këtë vend kaq i vogël, saqë shumë e vështirë të fshehësh numrin e smurve, aq më keq numrin e atyre që ndrojnë jetë. Po futemi, qëndrojmë tek mos ta iki fillin logjik. Së pari problemi që ndron këtu. Ju po flisni, ju i referoni një vdekje në spital. Po, thash, është thjesht rastësore, nuk është investigim, është thjesht rastësore. Rastësore. Ju dini dhe rastet, po thonë apo nga Ministria e Shëndetësisë, që kanë qenë me Covid, kanë vdekur, kanë thënë për raste të tjera, po ne nuk i llogarisim si vdekje nga Covid. Kjo nuk është korrekt. Dhe këtë besoj edhe ju që nuk jeni profesionit e kuptoni. Nuk e ponderon dot, pra nuk e mat dot njeri se cili ka qenë ky kandar që lëvizte më shumë sëmundje kronike, me të cilën e kishte shoqëruar për një kohë caktuar, apo dhe prezencë e Covidit pati rolin e vet. E për të qenë korrekt, çdo njeri thot po,
ky ishte, ashtu sikurse në Itali, o marrim një vend fqi, referoheshin, këtu ishte rastet e vdekjeve me dhe nga Covid. Pra, ku Covid ka qenë prezent. Të gjithë vdekjet e tjera, që nuk ndodhin në spital, ku dhe për to nuk janë bërë, jo thjesht autopsit, por nuk është bërë ekzaminimi për Covid pozitiv apo negativ fare, po dhe për të tjera nuk janë verifikuar, dhe ju duhet dini, në një moment të cili botërisht është i pa shembull, i pa precedent, sigurisht ndërmerren, sikurse u ndërmorën masat e kufizimit jetës në mënyrë, besoj, surreale, nëse dikush do thoshte që jeta në glob do bllokohet në këto mënyrë, do ishte një nga ato, do thoshin fantazitë e Hollywoodit, të që Apocalypse Now e një muhabet e tjera. Po ja që ndodhi. Atëherë ç'o ndodh? Për të kuptuar realitetin e gjëra, mbi të gjitha për të kuptuar tendencën, jo për të shuajtur në një vanitet apo një këshëri, gjitha vdekjet duhet verifikoheshin për Covid pozitiv apo negativ, gjë që nuk ka ndodhur absolutisht. Pra, problemi që ndodh këtu, ne jemi në debatin apo diskutojmë për shifra të cilat nuk i përgjigjen realitetit. Kush e shuante këtë gjë dhe kush jepte të paktën tendenca të besueshme? Jepte testimi. Dhe kjo çfarë u jepte? Jepte edhe kurajo qeverisë që për çdo masë relaksuese apo shtrënguese alternative ishte bazë të saj. Testimet e mëdha ndihmojnë shumë bile në këtë fazë, në fazën e që ti të kuptosh si është harta e shpërndarjes virusit. Patjetër kjo jam dakord. Po këtu dalim te çështja e kapaciteteve, Petrit, që nuk ka lidhje, mendoj unë. Nuk ka lidhje vetëm po jo vetëm me 7 vitet e fundit. Për shembull, Shtetet e Bashkuara dhe Italia, çfarë po bëjnë? Po bëjnë testime masive, po kush po i bën? Po i bëjnë farmacit. Pra, në farmaci janë farmacistët të cilët ti shkon dhe bën testimin. Ne, zoti Vasili, mendoni që i kemi kapacitetet për ta bërë një testim të tillë? Ta shterojmë një çështje. Ne, përveç laboratorit referencës, pra duhet them çdo vend mobilizon instrumentat më të mira dhe maksimumin në kohë nevoje. Ky laborator që ne kemi, ai që po mba frontin gjatë, është ndërtuar, ju nuk e përmendni asnjëherë, po e përmendim sot në emisionin tuaj, është ndërtuar, e kam inauguruar unë si ministër në vitin 2009 për shkak të hallit të madh kishim të pandemisë gripit derrit. Dhe nuk i bënim dot ekzaminimet, i bënim gjithmonë jashtë, i çonim në Romë dhe në Rumani. I referon në laboratorit të BSH-s, të ISHP-s, më fal. Po. Edhe reanimacioni që keni sot në infektiv, që është po ai dhe nuk janë zgjeruar me kapacitetet, është një reanimacion që ne e bëm atëherë me mbështetje edhe të Bankës Botërore, e bëm pikërisht për rastin e pandemisë gripit derrit. Çfarë bëni qeveri, sepse unë, me thënë drejtën, unë jam dakord, po s'jam dakord me mjaft herë dëgjoj mentalitete kolektiviste, me që është një problem, po ka qenë 30 vjet e fundit gjithë një lloj. Jo, është puna që në kapitalizëm, në rendet shoqërore si ky yni që shkojnë te vërteta ndajnë gjëra. Në atë kohë për ekzigjencat e caktuara dhe për ta përballuar, dhe siç u përballua, u vu dhe këto elemente të cilët i shërbyen kohës. Përse qeverit më mbrapa në vite me radhë nuk i zgjeruan kapacitetet? Pyetje. Pse që deri në 2012 e këtej nuk ka pas më investime në fushën e shtetit publik? Pyetje e madhe kjo. Këto du përgjigje, unë tash s'mund të them që me një super 7 vjet të fundit, atëherë ja fusim 30 vjet që jemi brenda? Jo, dakord. Po vazhdojmë te Shqipëria, tek pyetja juaj. Ne sot për fat në Shqipëri kemi kapacitete laboratorike edhe në institucionet publike, po dhe private, që janë ekselente. Bile të cilave qeveria është e gatshme u jep edhe mundësi të bëjnë analizat e gjithë sistemit spitalor, apo se keni quajtur, koncesioni analizave. Po. Anë këtej. Çka vrejtë, dakord, është histori tjetër ajo punë. Pra, në këtë moment emergjencë, dhe kur këto laboratore shprehen të gatshme, pra zgjerohen në mënyrë spektakolare kapacitetet e ekzaminimit, pra shkojmë gjithmonë më afër të vërtetës, qeveria tregohet rigide, tregon burgun, kërcënimet e tjera. Pyetja shtrohet, që është pyetje gazetari, kërkush pyetje mjeku më, është pyetja jote kjo. Tani, ka interes ka që të mos zgjerojnë këto ekzaminimet? Ka Afrika të vërteta? Po jo ka Afrika të vërteta, është një qeveri e çmendur. Ora e vërteta nuk është faqe saj. I qoftë që hapet koronavirusi, ka një fuqi të madhe virulente, u përhap çfarë problemi ka? Ne na duhet që ta dimë realitetin e ta përballojmë gjithë bashkë. Çfarë do të thotë? Do të thotë që po fsheva shifrat e do të them unë jam më i miri në botë që sta në parlament kryeministri për përballova pandeminë. Po ç'është më e keq në botë është Italia se i dolën në shumë raste. Po ç'është kjo histori? Apo Amerika që ka 1 milion raste. Po kjo është një mëndzyrë botërore, një gjë botërore. Na duhet vetëm ta luftojmë, ta gjejmë, ta mundim. Pra zoti Vasili, ju thoni që themi qeveria e humbi betejën me betejën kundër koronavirusit, apo thjesht që mund ta kishte luftuar më mirë atë?
Shiko si çështja. Unë nuk dua kurrë që një qeveri të humbas betejën me një pandemi. Unë, si Petrit. Betejë me humbje betejës me pandemi do thotë qytetarë që ekspozohen sëmundjeve, infeksionin, mund të vojnë pasojat në të ardhmen, nuk e dim si shkon, pra e gjitha është një situatë shumë e komplikuar. Por, problemi që donë këtu, që në këtë rast është koha e ndërhyrjes dhe reduktimi i dëmeve. Në mbyllen mundësinë zero që pandemia atmosferën në Shqipëri ishte një eventualitet zero i pamund. Ndërsa që të ndërhynim në kohë, po, tani ju s'mund kundërshtoni to që ne ndërprerjen e hyrjeve nga Italia e bëm ditë të tëra me vonesë pas rastit parë. Po si mund ndodhte kjo? Dhe Italia ishte hotspoti më i madh botëror në atë moment, se kishte rënë dhe Korea të gjithë, dhe ne vazhdonim me ditë të tëra tragetet edhe avionet vazhdonin vinë. Unë kronikat e Junës 24 kam. Po, kam vazhduar. Në fakt, problemi se e kam parë unë është që nuk është çështja që duhet të ishin mbyllur u mbyllën shumë pak ditë më pas. Problemi është mendimi im dhe i disa kolegëve të mi ishte që duhet mbylleshte shumë ditë përpara. Po fal, ju nuk e referoni. Në 22 shkurt, po të doni, hapni konferencën e shtypit që nga bërë nga Lësia. Edhe jam prononcuar si specialist, jo si nënkryetari i LSI-s, fare, dhe kam kërkuar as më shumë dhe as më pak, vetëm të gjë. Kam kërkuar mbyllni, merrni masë shtrënguese ekstreme, biles sipas modelit SARS-it, pra dhe cila do ishte edhe forma e lëvizjes, për ta bërë këtë punë. Nuk ka rëndësi kjo. Tani, të gjitha masët i vinë dhe fragmentimi i tyre, ndryshimi dorë pas dore, marrja e masave shpeshet çuditshme të pakuptueshme dhe predispozimi i fashave orare që një gabim më i madh nga tjetri. Ju e dini shumë mirë që në Milano, që ishte u bë emblematike, mbajtën shërbimet 24 orëshe, kundër bllokimit total, vetëm për të evituar atë që ishte bllokimi absolut dhe hapja absolute. Ne bëm regjimin e orës 13, sot që flasim ne të dy jemi sonde, ne jemi në 17:30, duke pamundsuar atë që quhet hollimi i dëmtimit 24 orësh. Dalim tek pranë u dal tek hapja, pasi shumë njerëz, pra jeta deri diku ka filluar të normalizohet. Me thënë vërtetën, nëse është në dorë të njerëzve, unë jam optimist, kam parë qytetarët në Tiranë, spaku, që të jenë kujdesshëm pavarësisht se dalin në rrugë, në ato zona ku kam bredhur unë këmbë, njerëzit janë të kujdesshëm, pra ruajnë veten, janë me maska, mundohen të ruajnë distancën sociale shumica, ka gjithmonë një pakicë që nuk e respekton ato pasi mendon që ne jemi hekur dhe çelik, jemi të bitë e Herkulit dhe nuk na zë koronavirusi. Por ju po thoni, nëse situata është kaq themi jo e mirë, po sugjeroni që hapja duhet jetë më e kujdesshme se sa kaq? Unë sot po e them me bindje të plot që në rast se ulemi në tavolinën e të dhënave dhe ne përpiqemi të analizojmë gjërat, të dhënat i kemi kaq kontradiktore sa që unë po bëj një pyetje shumë të drejtë për drejtë. Ne në momentin që me që po flasim, me që fjala kurbë është një herezi në Shqipëri, sepse ne kemi deklaruar që jemi vendi vetëm në botë që nuk kemi kurbë. Tek ne ka rënë një virus që nuk ka një lloj e koronavirusit që s'ka rënë gjykmundit, sepse jam i detyruar të përdor sarkazëm, s'kam çfarë të përdor, se nga ana shkencore këto janë bullallëqe. Tani ne jemi pa kurbë. Po mirë, më thoni, ne kemi pasur në fillim të prillit 28 raste, 29 raste. Minimumi tendenca, nuk po themi kurbën, hajtë të marrim fjalën tendencë, do kishim një lloj ulje. Ne pra pritmas kemi pak ditë përpara, kemi 34, që është një maksimum ekstrem i gjatë gjithë kohës. Ky është një arsye për të hapur apo një arsye për të mbyllur. Po bëhemi fare të thjeshtëzuar në arsye tjetër. Po çfarë thot kjo? Kjo nuk do të thotë që ne mos hapim, do të thotë që dhënat janë marrë në mënyrë të tillë dhe testimet janë kaq të ulta se ne vjemi para të papritura, sa që një njeri i medias, po flas një gazetar, jo një shkentar, thotë, po pse të hapemi kur ne kemi maksimumin e rasteve 34, kur ne para 3 javësh, 4 javësh kishim 29. Po pse s'u hapim që atëherë? Dhe hapemi sot që kemi raste më shumë? E shmangni dot një pyetje të tillë? Unë nuk e shmang dot. Zoti Vasili, lejoni tani në fund t'ju ngacmoj pak politikisht. Këtu ka një debat disa gati 2 javorësh lidhur me ato që disa nga temi zërat kritik opozitar e quajnë transformimin e Ilir Metës. Tash ne jemi miq bashkë dhe unë flas hapur me ju, si flas hapur me publikun, unë kam qenë kritik ndaj Ilir Metës për sa kohë ai mua më duket sikur nuk luante rolin si duhet rolin e kryetarit të shtetit. Tani mua personalisht më duket që
themi Ilir Meta, I cili si politikan sigurisht unë kam investim tjetër, të ndryshëm nga ai rolit që ai ka pasur si president vitin e fundit. Por në këto javë, në këto muaj, realisht mua më zhdukur tamam në këtë kuadër kur duket që një pjesë e popullsisë I beson vetëm Ramës dhe një pjesë tjetër nuk I beson fare atij, futja e Ilir Metës në lojë, me mbledhjet e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, me vizitat e tij, me zbutjen e situatës në Shkodër, me ndërhyrjen e paprecedent që ai bëri përpara se ndryshimet e kodit penal, ashtu siç ishin pak të egzageruar nga qeveria të shkonin në parlament, etj. Mua realisht, ky është Ilir Meta, o them unë me vete, dhe po e them me zë të lartë, ky është Ilir Meta që unë dua të shoh si president I Republikës. Dhe pikërisht në këto momente ai kritikohet nga zërat opozitar. Ju jeni, siç e the dhe në fillim ti je në pozitë dyfisht, je njëkohësisht një nga zërat kryesorë të opozitës dhe nga ana tjetër, besoj që kjo fshihet je ndoshta miku më I afërt I Ilir Metës. Pra, ke një shpjegim për këtë situatë nga një person që është edhe kritik në Edi Ramës dhe I afërt me Ilir Metën? Jo, unë spari në raportin personal, sigurisht unë kam gjithë distancën e dur nga Ilir Meta, sepse Ilir Meta është president I Republikës dhe sigurisht as për ditëshmëria e tij dhe as imja s'kanë më lidhje me njëra tjetër, që kur ai nuk është më kryetari I LSI-s. Kjo është një raport thellësisht I ndryshuar dhe I imponuar që të jetë I tillë, në mënyrë të veçantë sa kohë që ai luan. Prandaj quheta mik personal, Jo, në kuptimin edhe raportet personale mia po thuaj se nuk ekzistojnë më si tilla, sepse sigurisht presidenti I Republikës merr distancën e duhur dhe unë e përshëndes në këtë pikë. Pra ju thoni që nuk keni më raportin, okay. Jo, absolutisht, sigurisht dhe është normale, nuk mund të jetë ndryshe, çfarë si ka. Se takon transformimit I Ilir Metës, një bindje kam, për aq sa shoh me veprimet e Ilir Metës, jo mbi baza subjektive, nuk mendoj kurrë që Ilir Meta ndryshon asgjë nga ai që është profili dhe nga ato që janë në principet e tij. Pasi nuk jam parë kurrë të ndryshojë, të lëviz nga parimet e tij, as në ditët më të vështira, dhe kur në lojë ka qenë fati I forcës politike që ai e krijoi e themeloi me mundim viktimave. Së treti këtu, sigurisht ju e pranoni edhe ju e pranoni në mënyrë reciproke dhe simetrike edhe kundër batutën, sigurisht unë e kuptoj që kur Ilir Meta nuk është kritik me Edi Ramën, ju e shikoni më dashamirësisht, edhe nuk ju kritikoj, kurse në të kundërt, s'është presidenti që ju duhet juve. Nuk është tamam. Jam plotësisht dakord me Ilir Metën. Jam nga njerëzit që ka përshëndetur më shumë zgjedhjen e Ilir Metës si president I Republikës. Nuk është kështu. Megjithatë, e pranoj vërtetën e kritikën tuaj sepse nuk jam unë objekti I emisionit, jeni ju I ftuar. Por unë sinqerisht e kam parë Ilir Metën që ditë në këto javë e ka luajtur, pra dita luaj shumë mirë rolin e presidentit e Republikës, kuptimin. Lejen tuaj kam një pyetje për të bërë. Po, bëja. Me fjalë ju doni të referoni edhe fakteve, se ky është edhe thelbi I ekzistencës profesionit tuaj. Patjetër. Po 31 janar Ilir Meta ngriti alarmin për mas rast 2 rasteve të parë në Itali. Dhe sugjeroi që të merreshin qeverisë masat shtrënguese për si në modelin e SARS-it, fjalë për fjalë, dhe disa masa tjera suplementare. Më jep një shpjegim sepse kjo qeveria nuk tregoi as interesin më të vogël dhe as komentin më të vogël për këto deklarata. I njëjti Ilir Meta. Unë do isha gati t'ju jepja, po nuk e di a e keni dhe ju të njëjtin shpjegim pse Ilir Meta megjithëse me 31 janar ngriti alarmin, në 2 mars mblodhi mira veta në bulevardin të Smart Kombit. Ta them unë për dhe këtu pastaj bëhet pyetja kush është më I rëndësishëm, shëndeti publik apo shëndeti demokracisë. Pastaj kjo është një diskutim pak më I gjerë. Jo, jam dakord me mua ta vendosim ta vazhdojmë pak sekonda këtë debat. Ilir Meta në këmbim, jo ai, po opinioni publik morë sigurime të jashtëzakonshme, siç e ke marrë ti në Mos, 1 për 1, për të në garanci, si një garanci këtyre sigurimeve ju vendosin edhe Kongresit Traditori, Partisë Socialiste. Po, patjetër, ajo, patjetër. Po fal, nuk shikoj në një arsye pse të mos ndodhte eventimet 2 marsit. Pasi garantja e gjithçka e përshëndeti publik ishte bërë qeveria shqiptare. Unë specialist I shtetit publik, I cili dëgjoja kritikat e Edi Ramës në vitin 2009 për pandeminë e gripit derrit, megjithëse ishin një thes për budallëqe në atë kohë, s'kishin asnjë eksperiencë në atë punë, po çfarë si ka, të mirë pritura dhe ato, ishte njeriu që nuk vërshëlleu as deklaratat që ne bëjmë 22 shkurt. Në momentin kur populli thotë që ju tirancët e përdorni këtë, thonë kur të vjen veza, atëherë gjithë bëjnë me ty. Po je vezat e vendit. Po, je too late thon anglezët. Po. Le të themi mos t'jesh vonë.
Petrit, mirë, ti thua që Ilir Meta nuk ka lëvizur nga pozicioni i tij, pra i qëndron parimisht për pozicioneve që ka pasur, nuk ka ndryshim te Ilir Meta. Atëherë, si ma shpjegon deklaratën 2 ditë më parë këtu në rrestorit kryeministit Edi Rama, dhe deklaratë në rastin më mirë amnezike, i cili thotë që betejë vetme, momenti vetëm i luftës që kanë pas me Ilir Metën është në zgjedhjet në fushatën e zgjedhjeve 2017-s. S'kan pas asnjëherë moment lufte me Ilir Metën. Si e shpjegoni këtë? Jo, do të shpjegoj këtë gjë. Pavarësisht nga raportet edhe personale që mund të kesh dhe ti si gazetar, se ti ke raportet tua personale. Me gjithë. Zakonin e gënjeshtës Edi Rama nuk e heq dot këtë vaj. Kështu që qetësohu në këtë punë, është një nga shumë gënjeshtra të tjera që thotë. Unë nuk jam këtu për të thënë se sa gënjen, po kam shumë materiale në momentin kur unë të mos merrem më me politikë, kuptohet edhe do kem atë drejtën time që si thënë hapen dosjet. E ke parasysh ato hapen kujtimet? Unë të them që është një nga shumë gënjeshtrat, po kjo është nga më pa krip që kam dëgjuar njerëz, se ka dhe gënjeshtra me krip Edi Rama, që edhe hahen si tilla dhe edhe ka dhe njerëz që janë viktima. Po kjo është nga ato më pa krip, se gjithkohën e pandemisë ka qenë shumë pa krip, me thënë drejtë. Zotë Vasili, falenderoj shumë për praninë tënde të krip sonte në Rrethori. Faleminderit. Petrit Vasili, Nënkryetari i LSI-s, i ftuari i fundit, i cili e mbyll edhe këtë program për sonte. Rrethori kthehet sërish nesër në ora 21. Deri atëherë, nga unë Sokol Balla, natë e mirë. Alianca me përgjithësi, pra me kujdes, i jep përkraje krijimit të kësaj qeverie. Aktualisht nuk ka një shumicë politike që kish mujt me kthy taksën, sepse tashon vetëvendosje e ka hek taksën ministri me LDK. Pra unë se kam të shumicë dhe fatkeqësisht Kosova se ka ma këtë vendim, pra i ka ikë këtë vendim. Kthimin jo vetëm kthimin tavolin, po dhënia e leadershipit për këtë proces Amerikës, për fat mirë presidenti Trump dhe administrata e presidentit Trump kanë shprehë interesim për këtë çështje dhe janë kyç në këtë çështje. Tani ne e shohim një mundësi reale që të arrihet një marrëveshje Kosovë-Serbi. Vendimi nuk bën me qenë individual, në këtë rast as i presidentit Taçi, as i kryeministit Koti, as i kryeparlamentarës Osmani, por aty duhet vendoshin partitë parlamentare të gjitha, në këtë rast kryetarët e partive, ashtë ambasadori Grenell që tash bën një detyrë shumë qartë në administratën amerikane. Deklarimi i tij se nuk ka pa dhe s'është ndjeni të një marrëveshje për shkëmbime territoriale të kufive, do të respektohet. Shifet që kryeministri Kurti është përkrahur në kalumen ose ka lidhje me një pjesë majtës evropiane, e cila në thelb është edhe anti-amerikane, po që ky nuk është interesi ynë dhe nuk përputhet me interesin nacional kombëtar shqiptar në Ballkan, Kurti politikisht është rrit nga qarqet të aktiva, të cilat në thelb kanë një xhelozi ose një natë ose ndoshta edhe kundërshti mirëfill me Amerikën e interesin e Amerikës në Ballkan. Nëse ka dikun një adresë në botë, për cilën ne kemi qartësi në qëndrime, qartësi në marrëveshje, në marrëdhënie, është Washingtoni, edhe është e pafalshme kur kryetari i qeverisë Kosovës, pra, duke ditë gjendjen e vendit, vetë ja lejon vetes një pozicion të hapur publik ndërkombëtar, po flas, kundër administratës amerikane ose kundër një emërumi të presidentit. Ne nuk kemi aq optimist me këtë angazhim fundit, pra në rastin konkret të zoti Borrell dhe zoti Lajçak, nuk kemi optimist se është një ndihmëes e madhe. Me besu se bëhesh pengesë, por nuk është ndihmëes, por mund të ketë edhe një përparësi kjo gjendje. Pra nëse bëj ka vendosur një profil të tillë, mund të jetë kjo edhe si një pranim i rolit udhëheqës të Amerikës në dialog. Kosova se ka asnjë arsye me pas çfarëdo pozicioni inferior në këtë çështje. Ne duhet kërkojmë drejtësi për viktima. A është Ramush Haradinaj një emër i lakmueshëm apo i lakueshëm për presidentarën në vendit? Është herët me folë për këtë temë dhe nuk du me deklaru, me paragjyku. Nuk i kam ikë ndonjë përgjithësie